Skandali pas Tire Alldervishit në pranga dhe katër punonjëse të spitalit Shefqet Ndroqi. Policia ka arrestuar dhe tre infemiere dhe një sanitare të spitalit Shefqet Ndroqi, I njohur si Sanatoriumi në Tiranë, pas skandalit të vdekjes së një qytetare nga koronavirusi, e cila ishte lënë pa shërbim dhe ushqim. Prokuroria e Tiranës ka lëshuar urdhër arreste për katër punonjëse të cilat dyshohet se kanë lidhje me skandalin e bërë publik pas arrestimit të sanitares Tire Alldervishi që I zhvati 8 milion lekë të afërme së një paciente me COVID. Pas disa ditësh në spital, nëna e saj ndron jetë, ndërsa më pas zbulohet se gjithçka ishte qenë një mashtrim. Me urdhër të prokurorisë janë arrestuar gjatë ditës së sotme dhe infermieret Sheqerie Koçi, Sidorela Çela, Mira Bushi si dhe sanitarja Rukie Hoxhaj. Të katërt ato akuzohen për mashtrim dhe shpërdorim detyre. Dyshohet se ato janë zbuluar nga komunikimet që kanë kryer me sanitarin Tire Alldervishi. Sipas burimeve paraprake, të katra gratë që janë arrestuar nga policia në ambientet e spitalit dyshohet se I ndanin bashkë paratë që I kanë marrë denoncuses nëpërmjet Tire Alldervishit.